Milan diku në vitin 1990. Telefona s'kena pas, internet s'kena pas. Delsha qështu jashtë, ulsha diku n'qatë trotuar, edhe tu menu. E, po më kom ta një herë Gjermania në Zvicër. E maj men, nona që ditën punojke në maqinë për me pas një jetë më të mirë. Baba i lat pi punës, si vike lexojke rilindjen edhe dirke apet punojke. Na kem pas shumë familjarë në Zvicër në Gjermani. Po unë pasi vllazni nuk kisha, po veç tri motra, nona gjithmonë më thojke. As mos meno që të la ty jashtë me dalë me metën pa djalë. Po vitet 90 situata ndryshoi në vend. Edhe unë patjetër desh me pregatit kufirin edhe me ikë për Zvicër. Na këtë mendojshme që pas 3-4 mujve situata apet ndryshon e unë kthehem në shpi. Oj no, mos u mërzit, se veç për pak jem tu shku. To motrat e mija, kur kthehem s'ju harroj, ju bi naj sen. Edhe u nisa për aeroport Shkupit, ndjeri Bac Sabit na pat çu dikun deri në kufi. Më duket një sekirë e ka pas Datsun qësi ngjyre që e moj men. Shkup aeroport, unë tu kqyrë herë knej, herë anej. Për herë të parë po shof aeroport. E qel, e hype në aeroplan. Tu e imagjinu unë Zvicrën si nëpër filma. Mezi s'pretsha me mrri. Këtu në Gjeneva aeroport. Njeri pa dalëm. Veta si i hup tu kqyrë. Këtu tu kqyrë kush ka dalë me më prit në aeroport. Atëherë u kon një kohë e mirë, ku këta që kanë jetu në Zvicër apo Gjermani shumë ju kanë ndihmu njëri tjetrit. Plus vëlla me vite i kanë majtë nëpër banesa që aty u kanë jetu vetë. Faleminderit shumë pi këtyne. Erdh Takule, pja një zone për mas. Tash po shkojmë banesë, ku janë tu na prit fëmijët e tezbule. Ku po e mirë ku ka Zvicra. Ku që Gjeneva, çfarë vendi, tramvaj, shina, kerre t'mira, për herë të parë jam tu i pa. Po, çfarë vendi i mirë. E mbretëm, po parkohme tasht. Ma në fund, mbretëm banesë. Që po thmit e vogël i ka pas tezja në atë kohë.